e menaxhojnë institucionet shtetërore të gjithë këtë? Ne kemi një quhet komiteti këshillimor për çdo marrëveshje hidrokarbure, ku tre vende janë të palës shtetërore, tre vende janë të palës tjetër, varet kush është në marrëveshje. Në rastin e bllokut 2, 3 dhe 4 është AKBN-ja, Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore, dhe ato në mënyrë periodike bëjnë takime dhe mbledhin informacion prej tyre, bëjmë vlerësimet tona siç bëjnë dhe ata, dhe vazhdimisht ka raporte periodike nga ana e operatorit e koncesionarit Shellit për proceset që kanë kryer, për shpenzimet që kanë bërë dhe për rezultatet e arritura. Në fillim të çdo viti bëhet një program ekonomik i cili miratohet nga ky komiteti këshillimor dhe vazhdon zbatohet për vitin në vazhdim. Pra është një marrëdhënie shumë aktive e cila na bën neve të jemi gjithmonë në alert.